Ka mundësi. Dhe shi unë për që mangur dhe signaturat opozitare, dhe përdore një shpreje që përdore në Amerikanë të thonë don't hang your dirty clothes on the, in the window. Edhe po përpiqem që ti qëndroj pozicionit opozitar. Djalli, ëngjit. Me djallin on deshesh, ose largohesh për ti. Që ose pret bësh marrëveshje me djallin, do të thotë që je gabim. Por kushtetutat ka dhënë rrugët dhe mundësit për të proceduar ndërmjet palëve. Se në paragjykim e njëri tjetrin kemi qenë dhe do të jemi gjithkohës. Prandaj, duke vazhduar në të gjithë tha kolegu im Duka, duke respektuar të gjitha parimet, kriteret e tjera, për të arritur në një figur, opozita e përsërisë edhe njërë. O duhet shkoj me kandidatur, ose bën një gabim fatal për t'i dhuruar prap autoritet dhe pushtet majorancë. Ne ose duhet vendosim brenda këtyre ditëve kandidaturat që i mbështesim gjithë, jo i konsultojmë, se cili ka drejt propozoj dhe a i me në mbështetin e deputetve brenda opozitës, ose duhet lëri këtë marrëdhënie e cila u bë do dhënë e papranueshme për vetë opozitën dhe këtë e o them sinqerisht, do dhënë dalim si kur kemi gjërat ndryshme se flasim shumë, por në thelb po duhet kërkojmë atë që është me letë. Qëfse ule me njëri tjetën, themi kemi 2-3 kandidatura dhe ja propozojmë majorancës. Në qëfse majoranca nuk pranon kandidatura me autoritet që përfaqësojnë denjësisht institucionin e presidentit të Republikës, përgjegjësia morale dhe përballë opinionit publik është e tyre. Transparenca dhe marrëdhënia me opinionin publik është e jonë. As kam pas dhe as nuk kam pikën e dyshjes që majoranca do për vete presidentit. Siç ka marrë dhe pushtet e tjera. Por në qoftë se kemi hyrë në parlament, kemi hyrë në betim të kushtetutës në radhë parë. Kjo kushtetut na obligon të marrim pjesë në proces. Marrja pjesë në proces do të thotë kam kandidaturë dhe kjo duhet jetë rruga gjykimin tim, ose si opozitë themi që ky është një proces fars, nuk marrim më pjesë për të justifikuar një seancë plenare, parlamentare, 5 sekonda për të në që u krye edhe qoka e ratës. S'kam asnjë problem me sjelljen e majorancës. Ndaq me demagogjinë e tyre, ndaq me kërkesën e tyre për të manipuluar procesin, për të kthyer në fazë të tjera. Ajo që e bën procesin të mirëqen, të vlerësueshëm në raport me opinionin publik dhe me kushtetutën është qëndrimi ynë si opozit. Unë nuk do të them padyshim që mund të ketë praktika të reja e tjera, ka vlerësime mos vlerësime për ato që kanë ndodhur më parë. Por një gjë është e qartë ama. Jemi përpjekur, kemi tentuar të arrim konsensus, kemi arritur në një konsensus, nuk kemi arritur, kemi vënë në interes dhe në plan të parë vendin, interesat kombëtare, jemi përpjekur të shtyjmë procese për të mos krijuar krizat pa nevojshme. Dhe nuk është vetëm në faktin që raundi 4 dhe i 5 është për mos pjesëmarrje të opozitës, për bojkotim të opozitës procesit. Jo, edhe për mos aprovim të opozitës në rastin se do të krijoj një krizë parlamentare apo qeveritare. Ky ka qenë diskutimi. Mua më është dhënë fati të kem qenë pjesë e debateve të asaj kohe dhe në 2008-ën kur ja bën ndryshimet kushtetuese, kam abstenuar sepse kam menduar gjithmonë që këto ndryshime sjellin më tepër përshtjellime dhe probleme në proces. Koha ka provuar të drejtë që ato ndryshime kanë sjellë shumë probleme në jetën politike të vendit, përfaqësimin e parlamentit, mënyrën si debatojmë neve sot. Por të presë që do të thënë ti them ju jeni djaj dhe bëjmë marrëveshje, kjo më duket pak egzageruar. Le të bëhemi engjëj me veten, të vendosim kushtetutën, qytetarët përpara, 3-4 autoritete apo një në mënyrë të përbashkët dhe djajt le të vendosin e pranojnë të mirën apo jo, që e servirim ne si opozitë. Ky është qëndrimi që unë mendoj duhet mbaj opozitën.